me pamje të drejtë për drejta në zonën Lushnje-Fier si pushimi I shoferit, sepse ka filluar heqja e barrierave metalike të vendosura, për të cilat banorët e zonës DIVJAKës dhe të shumë fshatrave për rreth dolën në protest. Këto janë pamjet, hiqen barrierat metalike. Hyrjet Saliesin e kam në komunikim. Hyrjet, nësa raportuam për këtë problematik dhe po ashtu protestën e banorëve, pati me një reagim, po hiqen barrierat. Çfar mund të më përcjellësh? Atëre, ashtu siç përmendët edhe juve, në momentin që neve mbaruam komunikimin bashkë, erdhi një grup punë I autoritetit kombëtar rrugës shqiptar me një skuadër punëtorësh dhe momentalisht ata janë drejt shmontimit të barrierave mbrojtëse pas një proteste 24 orëshe të banorëve të zonës. Ndoshta edhe autoritetit kombëtar shqiptar rrugor apo dhe institucione shtetore e kuptuan që këtu pati një ngash në këtë veprim që bëj gjatë ditës së djeshme dhe ka reaguar duke filluar shmontimin e barrierave mbrojtëse në këtë kryqëzim në kryesor në përmenda dhe gjatë komunikimit që patëm bashkë të është një kryqëzim kryesor që lidhë jo vetëm jugën dhe Shqipërisë me qendrën me qytetin e Lushnjës dhe kryeqytetin, por edhe me të gjithë veriun. Ndoshta protestat e banorëve dhe komunikimi jonë dhe pasqyrimi I këti I gjerëqi detyroj ose reagoj autoritetin kombëtar dhe jemi, si që përshikoni dhe planet, tashti po të shmontohen barierat. Punëtorë brenda besoj se brenda 10 minutave, pasi është një skuadër punëtorësh, po heq bordurat e mbrojset në këtë kryzim këtu të klubi shoferit. Banorë të zonës, apo e shohin ata këtë reagim dhe... Banorët e zonës janë, si të themi, ata që janë të pakët, janë të knaqër, si të themi, nga ky veprim, ma dje para se sa të vinë punëtorët, ata po na pyesin neve që çfarë do bëhet, pasi neve na ka bllokuar. Dhe neve, duke mos ditur çfarë përgjigje të jepshin, ne thamë që neve e kemi pasuar gjithë aktivitetet dhe tashi që erdhën shmotimi edhe momenti që po të shmotohen, kuptohet që banorët disi të themin që ose janë të knaqën pasi unë e përmenda dhe në komunikimi që patën bashkë që ta banorë e kanë të gjithë të kryzim kryesor për gjithë aktivitetin e tyre ekonomiko shëqëror. Për punët e tyre për qërë prodhimet bëjësore, pasi e zona më bëjësore e Shqipërisë, por dhe për dëvajtër për nevojat shëndetësore në qytetin e Lushnjës. Të hyrjet, e gjithë situata, le temi kërgjizim, do të këthejtë si mpartë dhe ishen barierat, apo nëse kemi këtë informacion, do të bëtë sërish një ndërhyrje, në kuptimi mund vendosin një semafor, si që ju përmondet, apo diçka tjetër? Për momentin nuk kemi informacion, po këtë veprim që po bëhet aktualisht në këto momente që ne po flasim bashkë, besoj se autoritetit kombëtar rrugor shqiptar do të ketë menduar për një zgjidhje alternative dhe pasi të japim një zgjidhje alternative nga ato 2-3 të cilat ne përmendëm pak më parë, besoj se do të bllokojmë përsëri. Të mënyrë, por do t'i hapi një zgjidhje alternative, kuptohet, pasi ne këtu janë vetëm punëtorë dhe nuk kemi me ka komunikojmë për të marrë në I mendim. E qartë. Mirë, Rriat, falemderit. Falemderit për këtë komunikim, këtë informacione, janë dhe pamjet e drejtë për drejtë, pas protestës banorëve, pra ka një ndërhyrje nga autoriteti rrugor shqiptar, heq barrierat metalike vendosur tek zonën njërë si pushimi shoferit.